Selahedin Kryezio, shkrimtaram, sot për bibliotekën e qytetit të Prizrenit, zuroi donacion 15 libra prej të cilave përfshihet shkollimi fillor deri në atë universitar, që synim ka për vetësimin e gjuhës rome. Shumica librave në fjalë janë të përkthyera dhe në gjuhë tjera folëse në komunën e Prizrenit, siç theksoi dhe autori i tyre, Selahedin Kryezio. Po ne gjithmonë kur shtypim librat, faktikisht ata bibliotekat duhet me shtyp shkronjat, duhet me dërgu bibliotekave. Libra, po une pash vite ishe në bibliotekën tjetër kukon, e pash që ati nuk ishin ata librat. Por nuk pash arsyshëm me dhuru, sepse ishte vendi ingusht edhe nuk ushishin pjesa e gjuhës rome ku ka qenë. Dhe sot fati edhe datinën time me dhuru diçka Prizrenit në bibliotekën e ri këtu, edhe besoj që këtu është tash pak më tepër angazhim, sepse sa e pashun edhe fëmijët janë të angazhuar, dhe unë jam në fillim kam qenë shkrimtar për fëmijë më tepër, mandej çka thotë zorim ka shtim me hulumtu edhe historinë e romëve dhe gramatikën e romëve, kështu që kam edhe librin gramatika e gjuhës rome me standardizimin e gjuhës rome me abecedën që e kemi formuar, dhe kemi shumë material, do me thonë, që mundet të përdoret prej klasës parë deri në universitete. Kryesisht janë në gjuhën rome, po janë do libra që janë edhe përkthim në gjuhën angleze, gjuhën turke, shqipe dhe kështu me radhë, sepse librat që njerëzit nuk kuptojnë në gjuhën rome duhet të përkthehen edhe për gjuhë tjera që edhe ata më kuptojnë, sepse nuk kanë vlerë mandej. Për drejtoreshën e bibliotekës Sahadete Sadikaj Kukaj, një donacion si ky ka qenë mjaft i nevojshëm, pasi që numri i teksteve në gjuhën rome ka qenë i mangët. Ne si bibliotekë e Prizrenit çdo ditë pasurohemi me tituj të ndryshëm, mirë po një donacion i tillë do të ka qenë më shumë se i kërkuar, duke pas parasysh se tekstet në gjuhën rome janë shumë të pakta në numër. Me aq sa po ashtu nga rëndësia e librave që i ofroi Zotriu, do thotë shpresoj që do t'ju shërbejnë mjaft mirë lexuesve tan, pasi që ishin duke filluar nga betoria, matematika dhe të gjitha prej librave të tjera, e pjesë shtese kishin përkthimin në 6 gjuhë të ndryshme. Kështu që shpresoj që të gjithë banorët e Prizrenit që shprehin një interesim të tillë mund t'i gjejnë librat në bibliotekën tonë. E falenderoj edhe njerëz Zotrin dhe shpresoj që të vazhdon edhe tutjet shkruan dhe bibliotekën e ka në dispozicion çdo herë. Librat e dhuruar tash tutje do të jenë të pranishme në bibliotekën e qytetit të Prizrenit për të gjithë të interesuarit.